Gjykata e Tiranës ka lënë në fuqi masën në arrest me burg për dy vëllezërit Fredi dhe Pajtim Rushi të akuzuar si autor të vrasjes dhe zhdukjes së kufomës së biznesmenit 43 vjeçar Ruzhdi Hoxha. Në seancën e zhvilluar me dy herë të mbyllura, dy të arrestuarit nuk kanë pranuar të flasin. Avokati i tyre Alban Bengasi hodhi poshtë akuzat. Bengasi thotë se prokuroria nuk e përvon dot në asnjë çast se autori i vrasjes është Fredi Rushi, megjithse edhe ai vetë nuk e ka mohuar që ditën e ngjarjes ka qenë me viktimën. Sipas Bengasit nuk ka prova të mjaftueshme për të ngritur këtë akuzë, edhe për faktin se prokuroria nuk ka provuar në asnjë rast grindje që mund të kenë patur mes tyre, gjë që mund të kishte qenë dhe motivi i vrasjes. Gjithashtu mbrojtësi i dy të pandehurve pretendon se sa i përket vëllait tjetër, Pajtim Rushi, ai nuk mund të penalizohet për fshehjen e makinës, tip pasat, pasi nuk është e tija dhe nuk ka pse mban përgjegjësi për një gjë që nuk e lidh me ngjarjen. Po pavarësisht pretendimeve të avokatit të dy vëllezërve, Gjykata ka vendosur t'i lërë në masën në arrest me burg. Trupi i biznesmenit të vrarë u gjet nga policia në 6 nëntor, ndërsa ai rezultonte i zhdukur në datën 25 tetor. Nga verifikimi ka rezultuar se Rushi rezultonte i shpallur në kërkim nga Italia, që në vitin 2016 për trafik të lëndëve narkotike, gjë që detyroi policinë të arrestonte. Ndërsa në vendin ku u gjet trupi, policia gjeti edhe një parcelë hashi në pronësi të Fredi Rushit.